ka borçum e mirë nëse ja kishme bo hizmetis. Pastaj sipër i kemi shtu qiqrat marinume me shafran. Kyre cita nuk po mui mi provu për momentin, se jo me Ramazan. Kemi set ngërmi këto, kemi orë me blirëtën, edhe kome na full pak ma shumë rrët erzave me cilat punon ajo, pasi që dhe jetesa në Tehran e ka bo që mi përdora lo ma shumë, edhe tash me qenë se imin muajt Ramazanit, Blerta kome na tregu një desert i cili është i let me hangër, qoftë mas iftarit, qoftë edhe pas në syfyr. Blert, përshëndetje. Përshëndet. Po vjen shumë interesant që kemi dalë nërë në ambient, koko që s'kemi dalë këtë për me gatu. Edhe ti, për bukur. Po, me qenë se shumë bukur, po s'kisha e për cisha e përgatitur ashtu për ambient hapër. Edhe mundoha me përgatit disa recita shumë thjeshta që nuk na duhen diçka me dhez jarmë ose kështu diçka tjetër. Unë jam Blerta, për ndryshe të kreta ta që së njofen, jam Blerta Bajrami, jetoj në Prishtinë. Kam disa vite që kam studiu jashtë vendit në Lindja, gjuhë dhe letërsi persiane. Për ndryshe hobi këm pas kuzhinën edhe erzat, jam marrë me erza. Vajzdoj me marrë ku pas kuhe, me qenë se ma problem është ashtë përshka puna dhe angazhimeve që kam punu me përkëthime edhe pak kuzhinën e kam neglizhu. Cila irës t'ka bo për veti, në momentin e parë që në Tehran që e ke po edhe... Të flasë, për të jetën, Irani përdor, Irani ma shumë të që e përdor shafranin. Shafranin? Po, për momentin se kam këto, se nuk këm përgatit diçka me shafran, edhe po ata shumë ka erza që i përdorin, sa që ka erza që nuk ekzistojnë edhe në Kosovë. Edhe bim ka të ndryshme që i përdorin ata. Edhe shumë ushqime persiane nuk mbojmë i përgatit absolutisht në Kosovë për shkak se produkte të mungojnë. Po sot kam vendosur me përgatit që ka një disert shumë thjesht, me qenë se është muaj i Ramazanit. Edhe zdisha qa me përgatit për shkak se s'kisha produkte tjera në i skare se diçka këto për nga më mirë matleta, që janë tleta dhe nuk ta mujnojnë luktin se tash, po dihet që Ramazani nuk po bën me bombardu luktin me gjitha ushimet që i hom ditëve tjera. Kam vendosë me përgatit një disert me kost kullum, okay. Kost grek edhe përzit me mjalt original edhe me që të e kumë përzit tajinin me së samë të blumë të ahen është. Ok, kjo. Qa është po. Këmë përzi bashkë, për shkak se më letë për me bardë. Ok. Edhe kemi mishtu edhe kanelë. Tahini qka është? Tahini është së samë i blumë. Ok. është zakonisht e përdorin torqit shumë, pëse në kam jetu edhe në Turki, një periudhë edhe në Iran. Edhe është shumë shëndechëm. Edhe kanela përsu. Po, edhe kanela. Kanela është tepër. Kam kanelën e përdorin edhe në gjellëna dhe kështu në mbërësira, po shkan dy atë. Okay. Po sot kemi përdor kështu në si loj disert. Tani shtojmë kose. Kose është pak më i trash. Nuk është për atë në koseve normal, po është pak kose kulluma si i shtu. Okay. Pas taj, këto e kam përzi mjaltin me susam. Vetëm nëse mund të shetë lugën e vogën ma ja. Susamin e ke bo me blinder apo vjen kështu tahini i blim? Jo, ka prodhëm torqve që është një markë shumë e mirë sa që unë e marrë të gaqëm. Se qëndron shumë kohë, nuk prishet edhe qëndron tisa mujë. Ta është pasi që këtu përzien mirë. Pasi që i kam përzi kosin njaltin edhe tahinin, i shtojmë edhe pak musle. Mendoni këto mi marë pak fruta, po ne kam përzi pak edhe me qokolatë që është këtu me kakao. I përzim këto, edhe i shtojmë pak kanelë. Kanela është një... Par. Po, i ra shumë e mirë. O shumë e mirë, si do mas për persona që kam probleme me kolesterolin dhe sheqerin. Ndihmon shumë në rregullimin e këto në dyja. Ja i shtojmë pak rrushtat. Rrushtat është ka gjitha frutat e thata bajame, bajame, lejpia, rrushtat. Okej. Edhe kjo sipas dëshirës, mendon se ta. Po, dikush po. Kush nëse do dikush i shtam arra.
gjithçka. Okay. E krejt në fund, unë e kam përgatitur edhe një reçel me reçel hurmës me... Me qka i kje bu këtë reçelin? Hurma me gjalp kikirikit. Okay. Do më thonë me blinder, më nëshmi bo edhe vetë në shmenë, nëse veçdan. Okay, për krejt ata që dojnë me bu këtë recet, e cila që po duke që është shumë e sheshme dhe është e lejtë me hunger, edhe mas iftarit, po edhe për super. Cilat janë vetit ushqyse që i ka kjo? Kjo pjatë ka shumë produktet shëndechme, për shumë ka muslë që të mbaj matë ngohë, për ka kanel që ka vitamina shumë të mira, pas taj ka këto... Për bërësit e tjerë cilat, po, vesh i pon që hurmat, i vendose. Hurmat janë shumë shëndechme. Për fund për e vendose edhe pak frutat. Gjysë në banane, ja? Pak banane, mu i mishtu edhe frutat tjera. Mu i mishtu edhe pak keve, mollë, varet për dëshirës të personet. Tash recetën e dytë që përdu me përgatit është me patatët të ëmbël. Patatën e ëmbël vetëm e kam pjek në shpe, për shkak që këtu s'kish me qysh me pjek, edhe e ndojmë për gjysë. Kam me përgatit me avokado, rukoll dhe shek. Patatën mund me përdor shumë edhe për fëmijët vegjël, se shumë e shëndechme dhe kombinohet mirë me avokado. Tash sipër ja shtojm avokadon. Sipër patatës të kuqe i bie. Po, sipër patate ëmbël. Citrat janë nxime vetëm të konzervat të gatshme. Okej. Okay. Edhe këto pak i fërgum dhe ja shtojm sipër. Po shumë e mirë nëse ja kishme bota hizmet, jesu kërë që duke. Jo, për kushtet që jena, perfect më duket. Do më thonë, ta i shpjegoj prejnë fillem, patate duhet më pjek në furë për disa minuta, varët prej madhësis patate, ndodhë dhe zgjatë të rinjon një orë prafërsisht për më pjek, lyhet me vajullirë dhe pështjelet me foli, pasit pjekët patate, ndojmë dy pjesë, edhe si për ja qitëm avokadën të marinume me vajullirë. Vaj ke i vergjer për ndryshe? Po, ekstra vergjer. Pas taj si për i kemi shtu qiqrat marinume me shafran dhe pak të fërgume në vaj. Mm-hmm. Edhe krejt për fond i shtojmë pak rokoll për dekor. Edhe kjo mundet më shërbjona është me një file pule marinume, ose për ndryshe mund me përdore dhe me servu dhe me pak përshut. Përshut thot, une ka marrë të mishtoria shantiri është shumë e shëndechme. Okej. Okay. Blirë të në qëto dy receta nuk po më imi provu për momentin, se jo me Ramazan, po me qenë se jemi pak para iftari, me nëzis për presë me vartë iftari, edhe për krejt ata që dojnë me i bo recetat e tila që Blirë ta i bënd, mundeni me vizitu Instagramin e saj, shëki faqen. Blirë ta Bajrami. Për gjitha ata që dojnë me ndjek recetet e mija, mundeni me ndjek në Instagram, Blirë ta Bajrami, dhe mundeni me mbo dhe pytje lidhje me recetat. Na i pytje eventuale kush dhe që dan, i drejtoni një Blirë të se dhe nësë të një hongër shnetë shumë, me nëzis po presë, urime më një të e Ramazanit.